Menjëherë tek pjesa e fundit, flasim për përjashtimin e Tom Doshit nga Partia Socialiste, ndjekim fillimisht se çfarë ka ndodhur dje, kthehemi në studio me të ftuarit tan. Kjo ka qenë hera e fundit që Tom Doshi ka shkelur në Selin Rozë si deputeti i Partisë Socialiste. Në shtëpinë deri sot të tij socialiste Tom Doshi ka qëndruar vetëm pak minuta dhe prandaj ka dalë pas siglën e partisë në mandatin e deputetit, por me akuza të rënda ndaj Ilir Metës, Edi Ramës dhe Samir Tahirit. Vinë Rama vendosi me mbrashtu për grupi. Nuk prita votimin, po dihet se kur vendos kryetari, ato tjerë s'kan fajtë. Po ja bën atë qartë se kush është mas ti, dhe për çfarë e bën ai këtë punë? Përse e bën? Edi Rama sot ka një tutor si quhet Ilir Meta, i cili ka paguar lek dhe ka urdhëruar me për me vramu dhe me hill fufin. Ka 5 muaj që unë ja kam bërë qartë edhe vetë Ilirit, edhe Edi Ramës, edhe kryeprokurorit përgjithshëm, edhe kryeprokurorit krimeve të rënda. Unë kam informu Senatin Amerikan për këtë punë. Ja bëna qartë gjitha Edi Ramës edhe për 20 janarin e për gjitha gjanat, por gjatë ditën në vazhdim do të keni edhe një prova është keni të doshi për pikë sa fotate? Prova është se personi që ka marrë përsi për me kry këtë akt, është taku dhe ministrin Tahirin. Dispononi ndonjë video për këtë zoti doshi? Po atjetër, gjithaj dispononi. Burimet nga mbledhja e grupit parlamentar bën me dije se debatet kanë qenë të forta dhe se deputeti Bemblushi ka qenë prej atyre që nuk i ka kursyer replikat me kryeministrin, por para gazetarëve deputeti i qarkut të Elbasanit e përmblodhi deklaratën e tij në kufijin të ironisë. E thashë në mbledhje është historia dy shokëve të ngushtë që u zun për arsye që s'duan të na i thonë dhe as duan të marrin vesh, por fatkeqësisht një histori miqësie disa vjeçare që u prish për motive që nuk duan të di, po që për fat keq nuk janë politike, po i vëri dëm të madh Partisë Socialiste. Dhe sigurisht Edi Rama, si njëri duhet ta administronte këtë gjë prej shumë kohësh, qeverisë të më mirë ka përgjegjësinë vet, sado që jam dakord sigurisht me faktin që bashkëtesa të kushte ishte e pamundur. Po prapë them që është një miqësi e dy shokëve të kushte, që uzum për asoj që nuk e di. Deputetë dhe ministrat të tjerë të pranishëm në mbledhje nuk bën komente. As ministri i brendshëm ndaj të cilit Doshi lëshoi akuza nuk bëri prononcim, por pas mbledhjes së grupit ai shkoi në kryeministri, ku qëndroi për disa minuta. Përjashtimi i deputetit Tom Doshi nga grupi socialist lë pas disa pikpyetje, por së paku njërës ai ka kthyer përgjigje. Zoti Doshi, cila do të jetë ardhmja juaj tashmë që nuk do jeni më në Partinë Socialiste? Nuk dal prej politikës. Ja bëna qartë edhe Edi Ramës. Nuk shkoj të asnjë parti tjetër, po ke nevojë jam gjenia sa më krijoi parti tre. Dhe do t'i dal me 60 kandidat në tanë Shqipëni. Kishte pak a shumë vijat përgjithshme ajo çfarë ka ndodhur dje, megjithëse ka patur dhe reagime të shumta nga ambasadat e Shteteve Bashkuara, Bashkimi Evropian, reagime nga opozita, kryetari Basha ka folur për dhe një reagim nga zoti Brown në cilësinë e kreut Komisionit të Sigurisë. Do diskutojmë për këtë çështje sot me Petro Koçin, zëvendës ministri i Mbrojtjes, i cili flet në emër të majorancës, duhet thënë. Mirëmëngjes, mirë se vini. Duke qenë se duhet pranuar deri tani nuk ka një qendrim zyrtar përveç qendrimit Facebook të kryeministrit Rama dhe deputetët e Partisë Socialiste nuk janë prononcuar madje edhe në shtypin e ditës, të paktën me sa edhe unë lexova nuk ishte asnjë prej tyre dhe me profesor Roland Lamin, analist politolog. Mirëmëngjes, mirë se vini profesor. Mirëmëngjes. Si e keni pritur ju këtë zhvillim zoti Koçin në i farë mënyre dhe i paralajmëruar duke parë që marrëdhëniet ishin agravuar deri në atë pikë që do të ndodhë dhe pa tjetër diçka? E para njerë unë nuk flasë në emër të majorancës, sepse nuk më ka autorizuar kush, po gjithsesi në emër të një eksperiencë politike dhe njohjes në farë mënyre dhe të mirë të statutit jetës brëndshme të një force politike,
jemi në gjendje për të komentuar, edhe pastaj edhe politikisht apo moralisht ngjarjen. Sigurisht që ishte e pritshme në raport me zhvillimet disa ditëve më parë. Do të ka qenë e papritur në raport me njohjen apo perceptimin që është patur lidhur me marrëdhëniet brenda Partisë Socialiste, përfshirë edhe marrëdhëniet e zotit Tom Doshi me kryetarin e partisë zotin Rama. Por mbas deklaratës kërcënuese apo shantazhuese që bëri zoti Doshi, ishte i logjikshëm reagimi i vendosur i grupit parlamentar për ta përjashtuar nga grupi, sepse nuk bëhet më fjalë për një debat të zakonshëm lidhur me zhvillime të ndryshme ku nganjëherë nuk ka dhe dakordsi të plot mes faktorëve që janë brenda një force politike. Por ajo që u interpretuar nga zoti Doshi ishte e mirëfillti një shantazh drejt për drejt ndaj kryeministrit. Kështu që pritej ky reagim, mendoj se vendimi ishte i drejt, pa diskutim i drejt, në gjitha pikpamjet statutore, morale, etj. Etj. Një vendim i guximshëm në raport me atë që thash më parë, që duke ditur se dikur ka patur një, le të themi, një lidhje goxha të fortë mes Tom Doshit edhe Partisë Socialiste, sigurisht që ky vendim ishte kurajoz, ishte një tregues i një vendosmëri e cila duhet përshëndetur. E qartë. Profesor, ju si e lexoni gjithçka ka ndodhur, sepse ka në fakt disa anë leximi, por le të ndalemi tek fenomeni dhe pastaj për të kaluar edhe pak tek akuza që u bën nga deputeti. Po, nëse do të marrë si referencë akuzën që qarkullon nëpër media e bën nga deputeti Tom Doshi, i lidhje me një tentativë për të vrar deputetin fjalë bashkë me deputetin Fufi nga njerëz të afërt të kryetarit parlamentit, por që për këtë situatë apo ngjarje është vendimi një kryeministe dhe gjithë strukturat e shtetit. Vetëm kjo fjalit mjafton për të kuptuar disa gjëra. E para që kemi të bëjmë me një situatë ku njerëz të veshur me mandatin e deputetit kanë një biografi të errët, gjë e cila çdo ditë provohet në mënyrë spontane apo në mënyrë të qëllimshme, por del në pa ky fakt. Edhe reagimi i ambasadës amerikane ndoshta deri diku certifikoi pikërisht këtë gjë. Elementi i dytë është që fliten dhe përflitet apo aludohet për nivellet larta drejtuese të politikës, gjë e cila na bën të mendojmë në çfarë stadi të demokracisë jemi. E treta, deputeti Fufi që ne po flasim, dim që ka qenë përfshirë në një përplasje fizike dhe me armë në zgjedhjet 2013-s, me motivin e adresuar ndaj personi që është gjendur i vrarë që po blen vota, gjë të cilën na nxjerr fenomen që votat në Shqipëri dhe blihen. Dhe e fundit, bëhet fjalë për njerëz të cilët, duke qenë se kanë gjenë një shtet të dobët, ku strukturat nuk janë në nivelin ku kërkohet, luan shumë rol, sidomos në zonat caktuara të Shqipërisë, njerëz me fuqi, me peshë, qoftë financiare, qoftë burimi njerëzor, qoftë edhe të prirur për të ruajtur me çdo kusht dhe çmim kutinë e votimit, dhe katapultohen politik dhe nga këto deklarata del një fakt i tillë. Dhe e fundit na bën të mendojmë që deputet si Toma, për shembull, ka dhe deputet tjerë, të cilët fal kapitale që ato kanë ngritur në vite, kanë lehtësinë për të katapultuar në politik dhe për të qenë me peshë dhe rol në politik. Gjë e cila na bën të mendojmë që sa mund të jenë këta persona përfaqësues të intereseve të, për shkak nëse do i referohemi Partisë Socialiste, personave të cilët aderojnë ke Partia Socialiste në kuptimin e shtrezimit social në cilën ata ndodhen, nevojave sociale në cilën ata kanë, pasi interesat e ngjashmi si Toma me njerëzit në nevojë që pretendojnë që Partia Socialiste i përfaqëson, është diku shumë larg me njëri tjetrin.
Këto janë disa leximë që unë marr vetëm nga ajo çfarë hidhet në publik, që është vetëm fillimi, të thoja unë, sepse në ditët vazhdim ndoshta mund të kemi edhe akte tjera ose u plas tollumbacja këto ditë, do të mbetemi me kaq, por besoj që do kemi edhe gjëra tjera. Në fakt, zoti Koçi, kjo është një ngjarje të paktën nga ajo çfarë ka dalë evidentuar që ka të paktën muaj që konsumohet, pra të paktën nga ajo dhe çfarë u tha dhe u pranua dhe publikisht që ka patur dhe ekziston një video 37 minutëshe, megjithse ne nuk e kemi parë, nuk është publikuar, por që thuhet se i ka shkuar organeve të prokurorisë. Kjo video ku pretendohet pra se deputeti Doshi janë paguar njerëz për ta ekzekutuar, madje qarkullon edhe një shifër prej 500.000 eurosh që është paguar për ekzekutimin fizik të deputetit. Çfarë sjell kjo ngjarje? Kam përshtypjen se është e re për politikën shqiptare, të paktën në këto përmasa ku një deputet akuzon në këtë mënyrë që janë paguar vrasës me pagesë për të më vrarë. Ne këto mbeten pa ndehma dhe duhet kuptuar që kjo është thënë pas përjashtimit apo jo nga grupi. Nuk është thënë më përpara. Nëse ka pretendime të tilla dhe që mund të provohen qoftë edhe nëpërmjet mjeteve të regjistrimit video, atëherë është detyrë organeve të specializuara që të merren me këtë gjë. Natyrisht, nëse këto bëhen publike, i mbetet edhe publikut në farë mënyrë të japë një lloj gjykimi lidhur me përmbajtjen dhe sa serioze do të jenë pretendimet në marrëdhënie me atë çka do ketë video. Por gjithsesi mendoj se deklarata e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por dhe ajo e BE-s, janë një tip leksioni për politikën. Mendoj se politika duhet të rrijë larg elementëve që të ashtu quajtur të fortë nga çdo pikpamje, sepse mendoj që kuvendi i Republikës së Shqipërisë është një vend ku duhet të jenë politikanët në radhë parë dhe pastaj të tjerët. Ose edhe nëse ka, po them, profesione apo njerëz të tjerë të cilët janë angazhuar në disa fusha, siç është biznesi, bie fjala. Ata në fund-fundit në raport me profesionin e politikës duhet anojnë nga politika më shumë se sa nga biznesi. Kështu që ky leksion vlen. Natyrisht, jo vetëm për një parti, por për të gjitha partitë politike. Mua vjen keq me mënyrën se si komenton Partia Demokratike zhvillimet. Së pari, ajo duhet të marrë një pozicion lidhur me aktin e përjashtimit. Sepse, pavarësisht se është një forcë kundërshtare politike, fund-fundit, në raport me zhvillimet që ka ndodhur, me akuzën që ngriti zoti Doshi, me shandazhin ndaj kryeministrit, ajo duhet përcaktohet, PD-ja për çështjen e përjashtimit. Duhet marrë një tjetër qëndrim. Duhet marrë një qëndrim. E dyta, duhet mos harojmë që Partia Demokratike nuk ka lënë ambasadë pa u marrë me figurën e Tom Doshit. Dhe mendoj se një nga argumentat që ajo ka patur, sidomos në komunikimet konfidenciale me përfaqësues të politikës ndërkombëtare, ka qenë pikërisht edhe përshkrimi i figurave të tilla edhe si ajo e Tom Doshit. Këtu ka jo thjesht një mungesë sinqeriteti, por është një lloj hipokrizie. Natyrisht hipokrizia nuk dënohet nga kodi penal dhe s'ke çfarë. Është një moment shfrytëzimi në këtë rast. Por mendoj se në raport me publikun ajo duhet të jetë pak më e besueshme, më e sinqertë, pak më fair. Sepse të rish të kapesh tani te elementi që është ngritur një akuzë, ka edhe një video, e kuptoj, është tamam të mbulosh diellin me shosh, kur ka një zhvillim i cili është publik. Pra, ka një shantazh të zotit Tom Doshi ndaj kryeministrit, kur tha që keni për ta parë. Po do të them diçka që do të trëndis themelet e qeverisë. Janë tronditur, kjo ishte pyetja që do të bëja. Janë tronditur themelet e qeverisë e mazhorancës me atë që u tha dje? Jo, unë mendoj se veprimet të tilla janë veprime që sjellin shëndet politik. Pra, flas për vendimin e dieshëm të grupit. Ato nuk sjellin sëmundje politike. Ndofta këto raportet dhe ngjarje apo lidhje cilat janë nga njerë jo publike, dhe që mund përmbajnë brënda shumë munges morali, ato kanë brënda sëmundjen edhe kanë kosto. Dhe kalbin.
politikën dhe një forcë politike. Duke parë pozitivisht në këtë, ju ndoshta e shihni ndryshe këtë çështje. Doja të thoja këtë gjë që të pretendosh nga opozita që të mos bëja gjë që ka bërë opozita dikurshme në lidhje me mos shfrytëzimin e momentit, duke kthyer në një favor për të, siç është rasti i PD-s në këtë rast, kur ne dimë shumë mirë që edhe PS-ja një të gjë bëri me konfliktin që apo me videon që shpërtheu ndërmjet Zotit Prifti dhe Zotit Meta. Ku videoja ishte momenti ku PS-ja kërkoi ta instrumentalizoi për shkuar ndoshta deri në zgjedhjet parakoshme. Për kohën që po flasim, një të gjë po bën dhe PD-ja sot. Pra në farë mënyrë e njëta taktikë është. Në element dytë është që PD-ja ka dhe edhe një të drejtë, nëse do thonim kështu, pasi ka kohë që artikulon që duhet dekriminalizuar parlamenti dhe ndoshta kjo ka qenë dhe motivi si pas saj që bojkotoj parlamentin, kështu që deklaratat e deputetit të ndosh i dha një lojt të drejte për të faktuar të gjithë që ka thënë këto kohë në parlament. Kështu që në këtë kuptim nuk mund t'i heqish drejtën opozitës për të mos e shfrytëzuar të gjë. Në qoftë do shkojmë pak më thellë, në sensin e asaj çfarë ju thatë që a do kemi mundësi që personat të cilët fliten apo dhe janë aktualisht në parlament që kanë një të shkuar jo korrekt me ligjin, të mund të mos i kemi në 2017-ën, unë jam pesimist për disa arsye. Arsye e parë që fushat e zgjedhore sa vjen dhe janë shtrenjta dhe parat ku do merren. Dhe në një farë mënyrë janë biznesmenët ata që afrohen dhe në shkëmbim duan ose mandatin ose parat marra në forma të tjera tender kështu me radhë. Pra futemi një rreth vicios. Elementi i dytë është që shteti administrimi i kutive votimit tek ne është bipartizan dhe jo gjithmonë është korrekt administrimi, duke qënë se ka gjithmonë përplasje, ka gjithmonë nevoj për mbikëqyrje të fortësh. Dhe të fortët kush do jenë? Do jenë të fortët e lagjeve, e qyteteve të vogla, cilët kanë fis, kanë reputacion, kanë lidhje gjaku, që marrin përsi për të ruajnë kutit në shkëmbim të çfarë. Asaj çfarë ne dimë dhe i kemi në parlament. Elementi i tretë është që ne kemi një votues që duke qenë se është një nivel mbijetese sot, çdo ofertë që ofrohet në shkëmbim të një vote e merr dhe e pranon dhe nuk ka asnjë lloj vraje ndërgjegje për votën e blerë që ai hedh në kutinë e votimit. Sepse ne dimë të dhëna që ne jep një stadje kështu me radh, jemi në një situatë jashtëzakonisht vështirë ekonomike për shtresat caktuar sociale, të cilat janë kontingjent i blerjes votës. Dhe këto para kush do t'i shpenzoj? Ja pra biznesmenët do t'i shpenzoj. Pra në një farë mënyrë janë dhe kjo një farë mënyrë ka krijuar këtë situatë ku ne nuk po dalim dot. Dhe për sa i përket a do të tronditen themelet e një shteti? Ore, e imagjinoni të kemi këtë deklaratë në Angli apo në Francë ku një deputet i rëndësishëm i një forcë qeveritare shprehet që ka sinjuat apo ka sinjale për atentat ndaj me dhe i deputet tjetër dhe ka djeni kryetari i parlamentit dhe kryeministri dhe gjithë instancat e shtetit janë në vënë në djeni. Po, nëse do ishim një vënë normal, ne sot do kishim deklarat nga prokurori përgjithshëm, do zbardhej nëse është e vërtet apo jo, dhe personi që mund kishte bërë një lajm të rrem, sot i fshije përfundimisht karriera e tij politike. Nëse do ishte rrem, nëse do ishte e vërtet, sigurisht do tunë gjithë themelet e shtetit. Do kishte një zgjidhje on në njërin drejtim ose në drejtimin tjetër. Do tunë gjithë themelet e shtetit. Por duke qenë se ne kemi këtë prokurori që kemi, që kemi pasur skandale më të mëdha se këto, që mund të kemi skandale të tjera në të ardhmen, dhe nuk është se kemi ndonjë moment të penalitetit dikujt me pushtet që të mund na krijon shpresën që edhe këtë rast prokuroria do të funksionojë. Ne jemi në një situatë ku akuzohet çdo kush dhe prokuroria nuk vëhet lëvizje apo edhe ku vëhet lëvizje, gjykata e liron. Dhe detyrohet ambasada amerikane që për hir të vërtetë ndoshta në këtë rast mund të ketë shfrytzuar momentin për të dhënë një mesazh, por deklarata e ambasadës amerikane në një shtet normal nuk mund të jetë e tillë, se ishte pa dorashkë, pa gjutë drujt. Mirë, ju falenderoj dyve, nuk kemi më kohë, megjithëse është një temë që ha vërtet shumë debate dhe do vazhdoj të jetë në qendër të vëmendjes. Faleminderit zoti Koçi, faleminderit zoti Lami. Duhet të ikim me vrap, se kemi në limitet e kohës. Shkojmë në fund që mos i bijem në hak departamentit informacionit me lajmet. Shihemi nesër, mirupafshim.